Përshëndetje miq të Prizmës. Në fakt jam në natyrë për të treguar si herën e fundit që jam pa maskë. Sepse KM-ja i Shqipërisë ose komandanti i Spiropalit, njeriu i madh i demokracisë shqiptare, një nga personat më të rëndësishëm që ka nxjerrë demokracia shqiptare, ose Edi Rama, ka urdhër që të marrë maska. Shfrytëzon rastin e Italisë. Vakt Italia ka një kryeministër idiot, i cili në gjithë administrimin e saj nuk ka parë një njeri më të paaft, më të pamerituar. Është njeriu më i pavotuar në Itali, i cili ka shtrënguar Italinë të bëjnë marrëzirat më të mëdha në lockdown. Ishte njeriu që lejoi të përhapet Covid-19, shpikja për të shkatruar ekonomi dhe psikologjikisht njerëzimin, të përhapen në azilet e pleqëve dhe ato të vdisnin me njëherë dhe njëkohësisht në spitale. Po ky nuk është diskursi im. Diskursi im është pse Edi Rama do tash në dimër, çfarë i ka luajtur. Në fakt, të njëjtat shifra janë, të njëjtat infektuar, të njëjtat të vdekur, nuk është se ka ndonjë gjë më të madhe, tash i thotë mbani maskat. Mbani maskat kudo, jashtë, kudo që dini përveç shtëpisë. Në çdo moment, domethënë nëpër klube, kudo do ketë maska. Na kthejnë si popull aziatik, qindra milionësh, një popull i cili është 2 milionë e gjysmë, ka një tjetër kulturë dhe edukat të qëndrimit në rrugë kudo. Tjetër sens disipline, tjetër sens lirie, normalisht tash ai do me maskë. Po çfarë do që të fitoj me këtë? Patjetër do të fitoj atë pikërisht atë shfaqjen e fundit të tij, groteskun më të madh, marrëzinë më të madhe, të cilën e mbajti ke teatri, amfiteatri i liçenit. E gjithë asambleja e Partisë Socialiste ishte ulur me byth në çimento dhe të gjithë me maska. Dhe vetëm ky pa maskë fliste për fitoret e mëdha, për aeroportet, për portet, për investimet e mëdha, për sakrificat e mëdha që kishte bërë qeveria e tij për ta bërë popullin e lumtur. Dhe pastaj drejtohesh opozitës, ata bën këtë, domethënë grotesk tillë, marrëzira të tilla, idiotizma të tilla që nuk kanë ndryshuar që nga koha e Enverit dhe vazhdojnë edhe sot e kësaj dite. Budalliqe nga më të mëdha, të cilat ky i rregullon pastaj me shfaqje artistike. Por ai pa aty një mrekulli të jashtëzakonshme. Njerëzit aty s'kishin fytyrë. Ata vërtet nuk kanë fytyrë. Asambleja e Partisë Socialiste nuk ka asnjë fytyrë, asnjë lloj individualiteti. Edhe një që donte të fliste, të merrte leje, nuk e di, do të thotë rrof samalet, o komandanti jonë edhe atë selam e fol. Sigurisht figura më e bukur është t'i lej pa fytyrë. Asambleja e ulur në çimento nuk kishte asnjëri asnjë lloj fytyre. Kështu e do dhe popullin e vet Edi Rama. Pa fytyrë, pa individualitet. E do që të bindet. Shikoj, njerëzit mask janë njerëz të bindur, janë njësoj. Ju ndryshon ngjyra e maskave, shpeshherë që dikush nxjerr hundën jashtë, dikush gojen, dikush kaçavirët e përveç, dikush e mban bryl. Ky popull kështu është, sigurisht, nuk është popull japonez. Dhe s'do të jetë kurrë asnjëherë në jetën e tij popull japonez, i cili vetë disiplinohet dhe del, ose ku diun, Indokin, nuk e di se ku mund të jenë njerëz të tillë. Ku smogu ka bërë punën e vet dhe tash ata marrin masat për këtë punë. Ideja është që Rama shfrytëzon konten, marrëzirat e italianëve, që fillojnë tash kjo krahinë do mbyllet e krahinë atyre nga 2 të vdekur, i shkojnë 29, 30 vdekur, 50 vdekur. Në Shqipëri nuk është se ka ndryshuar në diçka. Por konte i tillë është. Ky nuk është se është konte. Ky është keqan, është pervers. Ky do të gjithë popullin e vet si asambleja e vet. E do pa individualitet, pa fytyrë, pa reagim, e do popull mask. Ky është tipi i njeriu i cili gëzohet kur e vën nën urdhra represiv, idiot, të cilët nuk kanë asnjë lloj përmbajtje, kanë vetëm formë. Po me formën ky do disiplinën popull.
Ai e di që kjo shoqëri nuk mund të ndrojë maska. E di që maska në përgjithësi njerëzve do t'ju bëhet lëtyr, pis. E di që nuk ka asnjë lloj rëndësie maska përdorimi i saj në të lloj shoqërie. Se kjo lloj shoqërie pa diskutim do gjejë mënyrën për ta thyer rregullin. Pa ai do që t'japi urdhrin. Ai do që të kënaqet në një urdhër absurd. Dhe njëkohësisht kënaqet sepse shfaq atë që shiko Gjob. Dhe pastaj Gjobën mund ta përdorë edhe për gjëra të tjera. Ka dhe diçka tjetër. Sigurisht që ka një përfitim tjetër. Sigurisht që ai do të nxjerrë përveç se të bëjë dhe popullin e tij si asambleja e tij. Një vend ku as kundërshton kush, vetëm duar trokasin, e vutre. Komandanti thot një budallek, kemi arritur sukseset më të mëdha në botë, ata bu duar. Kështu e do dhe popullin e vet. Po ai e di që populli i tij nuk bëhet kështu. Atëherë është pa diskutim edhe një përfitim tjetër. Këtë përfitimin tjetër ta shohim tash se ku është. Dikush më tha, jo më do të shesim maskat, nuk e ka hallen ke shitja e maskave se nuk ka ndonjë fitim shitja e maskave. Kush e di se ku e ka. Derisa ta gjejmë, do ta provojmë, do ta shikojmë. Edhe kam edhe një frikë tjetër ose një dyshim tjetër se këtë e bën edhe me marrëveshje me këta maskaxhit e opozitës, këta janë maskë. Edhe këta nuk është se asambleja ka vetëm ky, komandanti i Spiropalit. E morë, edhe këta kështu janë, njësoj, në këtë lloj forme janë. Pra, kanë një marrëveshje të përbashkët që duan popullin me maska. Deri atëherë do kuptojmë, do marrim vesh se ku e kishin hallen, do të kalojë një farë kohë, edhe do kuptojmë që kanë dashur ta mbrojnë realisht këtë popull këta, me që na erdhi edhe dimni me maska. Apo ku e kanë hallen. Ajo që mund të them është që sigurisht maska në fytyrën e një shoqërie të tillë është pa diskutim ajo cilësi, në thojze, e një brezi i cili nuk ishte i Zoti, jo vetëm të ndjek parimet e demokracisë, jo vetëm që të ketë rregull urban, jo vetëm që të ketë formalitet, por që të ketë në përgjithësi qytetërim. Kur nuk është një shoqëri, kur nuk është e zoja të ketë këto, të ketë sensin real të lirisë, të demokracisë, do ketë monstra të tilla si komandanti i Spiropalit. Këto monstra kanë kuptuar si funksionon në këtë shoqëri. Kanë marrë edhe shembuj nga dikur, sigurisht regjimi më i mirë që kemi pasur Ahmet Zogu, kanë marrë shembuj të jashtëzakonshëm edhe prej regjimit të dytë të keq, siç është Enver Hoxha, s'pakut e shpallë e diktaturë, dhe kanë marrë dhe shembujt e 30 vjetëve të maskarallekut më të madh që ka parë ndonjëherë historia e politikës shqiptare ose shtetit shqiptar prej 100 vjetës, 1920, 2020, dhe tani po e zbatojnë. Njeriu që i zbaton në mënyrë më perverse, ndonjëherë dhe më kriminale, është pikërisht Edi Rama. Dhe ai tashmë do që t'i vëjë një maskë kësaj shoqërie. T'ju thotë, urdhërohet çfarë jeni. Ju jeni vetëm numëror. Ju jeni thjesht numra. Ju nuk jeni njerëz, jeni maska. Ju nuk jeni shoqëri. Jeni thjesht një maskë. Ju nuk jetoni, ju luani teatr me jetën. Ju jeni pjesë e karnavalit me maska, e ballës me maska, për cilën unë kam edhe shtetin shqiptar. Kaq, asgjë më tepër se sa kaq.